Sunetet të pejgamberit Allahut neglizhohen, pretendon pasues të sunetit pejgamberit Allahut neglizhohen dhe për të cilët e ujitin imonin, e imonin nuk rrimë një deregja, a i turo, bomur unë azot si ben Israileve që thot pejgamberi Allahut, për para kur kaloi ke njoni pra njoni që i baj ke gjuna ju tërqedh ke lëkura dhe thonë, ke kujdes lo, haram, bidat! Tash, radhitet në mesin e bidat gjive hoxha me sunet, inshallah bojnë rahmet bidat gjitë ma japi një kullu valla tak nëjtë e vorë. Se helbet e i kujtot, gjallit të vdekurit me votu në qepin temë dhe tërë. Kullullaj dhe tëra, beteja të mëdhaj, janë zhvillun familjet tona, për sunetin e pejgamberit Allahut, të përmbisurit, janë ata që në shesin pralla, dhe sot, ne jemë strategjis, e shifni, do t'ju shuf, haruat ju, haruat që imsuat në Medinë, librat e ati që vdeku në kufër, librët e akidës me dine sot e kësaj ditë e mësohen apo në Riad në Xhamiat. Një njeri që e ka shkruajt sa shkojt libra më të mira në çështjen e besimit, para vdekjes i ka shkruajt di libra që e ka ofendu Allahun. Dhe me si të ballit tim dhe me veshtë e mi e kam dëgju një njeri që sot e kësaj ditë ka themelu një shkollë të ateizmit në Egjipt, ti cili e din të Kurani Kerimin më mirë që ne dim Elhamin, e akuzon të ofendon të Allah. Librën e Imam Bukhariut, librën e Muslimit, librën e Budaudit, Nesaiut, Tërmediut, Ibn Majah, hif, në nëherë në haq, për qdo umre, për qdo Ramazan umre, i tikaf, pas kësaj në përmbis sot shkedhë në shkollën laike. Runa Zot prej për pas përmëzim, runa Zot të përmbisi pas uzimit, pas pejgamberi Allahut e lutë Allahun, që Allahu mos të përmbisën pas uzimit, e bënd të shpesh duan dhe thonte, ja mu kalli bel kulub, thëmbit kalbi aladini, o Zot i përvejcua se zemra, na përqendro zemrat tonë në dinin tonë. Thotë Allah në Kurani i Kerim, felje hëdheri lëdhine ju khalifuna në emri, entu sibe o më fitle, e u ju sibe o më adhebun e lim. Letë kënë kujdes, ata që nuk e përfilin sunetin e penga merit Allahot, se kam i godit një fitnë. Imam Ahmed ibn Hanbeli dhe ke kanë me vdek në shirkë.